Si janë marrëdhëniet tuaja me median, gazetarët dhe kritikët? Okej, po përgjigjem në italisht. Certo. Kam një raport shumë të veçantë me shtypin dhe median sepse dua një jetë shumë të rezervuar. Bëj një punë publike dhe autorizoj çdo të gjykoj punën time, por jo jetën time private. Prandaj kam një raport të çuditshëm sepse kur më sulmoj në jetën private nuk më pëlqen as pak. Edhe pse jam një person publik, thellë jam një njeri edhe unë. Keni punuar që kur keni qenë fëmijë, 14 vjeç. Keni ndonjë peng nga fëmijëria juaj, adoleshenca juaj, meqense keni punuar kaq i ri? O zot, kam filluar të punoj 14, 15 vjeç dhe 16 vjeç kam bërë filmin tim të parë. Të jemi sinqert, më kanë munguar shumë ekskursionet shkollore. Kur bashkëmoshatarët e mi udhëtonin me shkollën, unë arratisesha në Rom për punë, sepse jam nga Torino dhe Roma është pak larg vendlindjes. Kjo më ka munguar. Pafajshmëria kur je fëmijë më ka munguar, sepse unë e kisha mendjen për të punuar. You are very handsome, but how Jeni shumë simpatik, por sa ka ndikuar paraqitja juaj e jashtme në profesion? Work. Penso tanto. Mendoj se shumë, sepse është e dukshme. Kam arritur deri këtu fal asaj që më kanë dhuruar prindrit e mi në aspektin estetik. Pjesën tjetër e kam arritur gjatë rrugës. Unë nuk kam studiuar për aktrim dhe shumë kritike nënvizojnë këtë fakt shumë. Por kam mësuar shumë në sheshgjirim gjatë rrugës. Ka qenë një shkollë shumë e mirë për mua, sidomos nga aktorët me të cilët kam punuar. Keni deklaruar në media se ju keni eksaktësisht fytyrën e nënës tuaj. Ka që bukur është dhe ajo? I kam trashëguar komplet fytyrën. Jemi një lloj. Sa pasqyra ka në shtëpi Gabriel Gargo? Një tip I tillë duhet shikohet her pas here, them unë. How many mirrors do you have in your home? Kam vetëm një në tualet, në shtëpi jo. In Po the në dhomën e bedroom? gjumit? No. No, in the bedroom. Për çfarë? Nuk e di, në dollap, në tavan. Una volta ho dormito in una Njëherë shkova në një hotel. Isha I shkatruar, shumë I lodhur. Vrapova drejt krevatit. Ushtriva kështu dhe shoh imazhin tim të reflektuar lart dhe thash: "Oh cazzo." Al che ho pensato a cosa. Dhe mendova se çfarë mund të kishin bërë para meje aty dhe mora në telefon dhe ndrova menjëherë dhomë. Shihem kaq shumë nëpër pasqyra sa më kanë ardhur majt hundës. Prandaj nuk kam në shtëpi. A ke marrëdhënie të mira me ish të dashurat e tua? Po apo jo? Po, me disa po, me disa jo. Është normale. Nuk është e lehtë të mbetesh miq pas një lidhje. Kjo mund të ndodhë pas disa vitesh, dhe me ndonjërin edhe ka ndodhur. Në fillim të karrierës, Garko ka interpretuar në 2-3 filma, por ai është dubluar, nuk është lejuar që të interpretojë me zërin e tij të vërtet, dhe e pyes pse ka ndodhur kjo. Nuk ka patur zë kaq të bukur sa që ka tani, apo? Ka ndodhur në 2 filma në fillimet e karrierës time, sepse kisha theks verior torinez. Më pas studiova për ta eliminuar dhe më pas më lejuan të dubloja. Në lidhje me disa imazhe nudo të Gabriel Gargos në 2 prej filmave të tij. Ka qenë zgjedhja e regjisorit apo e Gargos vet? O cazzo. Speravo di non aver capito. Shpresoja të mos e kuptoja këtë pyetje, por në filmin e Tinto Brass ndodhi që ai dëshironte një fragment. Duhet ta them të gjithë historinë? Devo raccontare tutta la storia, sì, ok, perfetto. Mi vergogno un po'. Më vjen pak turp prandaj. Kisha për të bërë një skenë lakurisht tek një film I Brass dhe ajo duhet të ishte jashtë skenës së seksit. Por një nudo ashtu siç u bë. Shpresoj që asnjëri nga ju ta ketë parë këtë film. Jo?
Dhe vendosëm ta bënim këtë skenë duke vrapuar drejt detit. Dhe për mua ishte traumatizuese sepse regjisori vendosi ta bëj këtë skenë në montazh me ngadalësim dhe kur e pash në kinema u shokova. Mbi të gjitha njoftova prindrit e mi që të mos shkonin për të parë filmin. E la tua madre? Çfarë ju tha nëna juaj? Non mi ha parlato per 3 mesi. Nuk i ka folur për 3 muaj. In your films you have been a dancer. Në filmat tuaj, ju keni qenë një balerin, një viktim nga sida, një kriminal, një prift, një këngëtar, një i dashur. Komplimente dhe urime. Pse ka shumë diversitet në role? Është profesioni që unë kam munduruar të bëj që i vogël dhe mendoj që bëj punën më të bukur në botë. Sepse më jep mundësinë të jetoj 1000 jetë brenda jetës time. Kështu kur bëj një film, jetoj jetën e atij që interpretoj. Prandaj do të mërzitesha nëse do të bëja gjithmonë të njëjtën gjë. Argëtohem kur kaloj nga njëri rol tek tjetri. Pyetja e fundit, the last question. Kur do të martoheni dhe si mund të jetë Garko si baba? Allora, Të martohem? Kur? Ci sono Është lajm zyrtar ky? No, ci sono già passato. Po sepse kam qenë 2 herë gati duke u martuar. Një herë madje lash gjithçka. 3 muaj para dasme me shtëpi të blerë, të ftuar dhe gjithçka. Pastaj edhe një herë tjetër. Nuk mendoj se jam i bërë për martesë, sidomos në këto kohë, sepse shoh miqtë e mi që kanë qenë të martuar dhe tani kanë të gjitha vështirësitë e divorcit. Me që e njoh veten shumë mirë, sepse tani jam 41 vjeç dhe besoj që e njoh veten mirë. Non penso faccia per me e soprattutto perché martesa nuk bën për mua, sepse martesa sipas këndvështrimit tim heq magjinë tek çifti. la magia nella coppia, non lo so, ci si Në martesë nuk bëhen ato gjëra që bëhen në fejes dhe më pëlqen të rri për jetë i fejuar. pensare invece di rimanere eternamente Është më bukur. fidanzati, è più bello. Unë e shoh kështu. La vedo così. E come padre? Dhe si baba, e imagjinon veten? Come padre sì. Si baba po. Il problema è trovare Problemi është të gjesh nënën. Grazie. Grazie a voi, di grazie a cuore. tutti. Ciao!